E, i paskan zonë njoni do miq tri. Po. Po, natën e parë, ku ka konë tre vllazën këta dhe thojnë, i thojnë dhonrit. Hajt merre këtë binë e tyne dhe nusën i shko te miqt pak rri. Po ai i shkon burri fort, ai nod aty, i zoti i shpisë i shkon konakxhi edhe i shkon drëng. Edhe najtën çka najtën, hongën darkë, tha dhonër, tha a je ardh me najtë, a je ardh me flajtë. Ai se a blujke, se dike, tha vallahi, unë tha jam ardh me najtë. A, mirë boll. I qiti moshkujt në divahone, atje divahone e kullës që përmenit. Po, divahone, po. Dhe qyre dhonri ku ka ardh me najtë. Unë jam plak, dej ka 12 sahati, muj rri me të, mas 12 ju rrini me ndrrime, dej në sabah du të me majtë, dhonri se ku ka ardh me najtë. Tha ka 12 plaku shkoi, erdh tjetri vlla, e tjetri ky po pret kur, tha dej në sabah, sabah tha, e pa që s'ka gjumë, tha, miq tha, natën e mirë, ditën e mirë e bofshi, tha, kur shkoi atje vllau pe vet, tha, qysh kalove te miqt, tha, vallaj, mirë, tha, kalova, po, s'di çka u bo, tha, gjithë natën, tha, më kanë majt çu dej në sabah. Tha, e çka të vetën, tha, më vetën qështu. Tash ky i dyti kishe ma i meçëm. Tha, le se du më shku unë te miku, tha, mas një jave. Kur shkoi të njëjtën takon pe man ai i zoti konakut, ai miku i vet, tha, a je ardh miko mas darke pe vet, a je ardh me nejt a me flajt, tha, jo dhe unë jam ardh, tha, me flajt. E, mirë boll. I kthy në darkë, si ti sonte që na i ke mush sofrat, të hongër buke, tha, shtroni, tha mikut, fill mas darke me flajt. Kur shkoi pe vet tash vllavi ma tha, ça u bon, tha, vallaj mu, tha, më kanë shtru me flajt fill. Po çka të vetën, tha qështu. Ky shkon i meçëm, ky m'ja blu ma fort, tha du më shku në mas një jave. Kur shkoj e priti një soja i zoti shpis, me qatë takome, kur hongër darkë, tha mik, a je ardh me nejt a me flajt. Pasha zotin më i zoti shpis, a unë jam ardh edhe me nejt edhe me flajt. E na sonte te ti, ishalla e marrë me nejt edhe me flajt. E urime emisioni, e ishalla gjithmonë për gëzime. Enver, një kongë tash për ju që po esim. Shumë e vërtet. Bashkë me Naimin. Naimin dosht me fol. Ky po. është edhe pej vendit, edhe është vllavi Azem Shkrelit. Edhe... Kanë kallxu kur kanë bo ftesat, kanë thonë që është vllavi Azem Shkrelit, Azem Shkreli është një ju i parë nashta që në atë rajon. Po. E, e ka zmadhu atë rajon edhe po. me shkollë, e me shkrime, e me tona na mburre me Këtë veprat e tij. Vallai unë me fol, foli, po i kom për dreq fjalët, shumë. Qëtu jena? Ha? Për te derës teme s'un shkoj. Po, a? Po foli, po pak e gatë, do shtë është mërziti, sa çka fol, ky burri, ky burri, unë ma shkurt e kom. Në atë kohën e hershme, ish kon martu një burrë me musteqe, i kish pas musteqet vesh shumë vesh, Po i pa shkollë ish kon. Edhe e fejon një farë malsore atje, kur e merr atë malsoren, pa e kohë primitive ish kon, i thot qyre malsore, thot a din kon e ke marrë sonte? Thot po bre pe di që burrë i mirë i pashëm, thot unë di me punu gjithçka, di me knu, di me lujt kapuça, di me vallzu, di gjithçka me bo, thot më ndryshu zoti edhe sahatin e maroj.